Kudra janë proporcionale me experiencën e madhe që ka kandidati, pra Pra është e vërtetuar që mund të është eksperienca e menaxhoj sfidat. kandidatit? Është eksperienca e Po, kandidatit. Tjetër? Që mund të menaxhoj sfidat të mëdha, sepse është një personazh politik mbi palët dhe sepse ai mbështet një rrymë që na përket ne si të ri, si progresist, dhe unë sigurisht do ta mbështes gjithmonë Zonja një kandidat.